Si që mund të shihni edhe vetë nga simbolika, pikpyetja paraqet pyetjet që shumë prej neve dhe vetë familjarët e personave të pagjetur kanë tash sa kohë. Çfarë po ndodh me fatin e këtyre personave, ku janë këta persona dhe kur mund të gjendem, ku mund të kemi një vërtet lidhje me këta persona. Kësaj radhe kemi vendosur që të vendosim orat dhe të bëhen në formë të pikpyetjes dhe i kemi kurdisur që të bëhen gjitha për një herë në ora 12. Në mënyrë që më në fund aktorët përgjegjës për fatin e personave të pagjetur të zgjohen nga gjumi dhe të kenë më në fund një përgjigje për të gjithë ne që duan ndihmë për fatin e këtyre personave. 30 gushti pra dim që është një dita ndërkombëtare për të personat e pagjetur dhe ne me këtë rast kemi ndërmarrë një aksion ku pikpyetja pra këto tregon është se simbolik për mu që ka ndodhë me personat e pagjetur, ndërta numri për është 1709, i cili të gjithë e dim se nuk ka lëvizur për shumë këtë dekadën e fundit, dhe për këtë arsye dhe ne kemi marrë këtë hap për të pyetur qeverinë dhe organet kompetente të cilat të zbardhin çështjen e këtyre personave të pagjetur.